Përshëndetje, unë jam Adi Arexhepi, sot kemi me folë për disa këshilla që duhet ne me mbrojtë edhe me mbrojtë akuntet tona prej hakimit, si social media manager. Përderisa kemi një target shumë të madh, neve na duhet që këto akonte me I mbrojtë prej hakimit edhe prej marrjes së absorbimit të informatave tona shumë private. Tash kemi me folë paka shumë për pasvortat, se sa të komplikuar duhet me qenë edhe sa zakonisht njerëzit I bëjnë të letë, por në të kundërtët nuk duhet me qenë. Do të thonë, tash përshkaj edhe pe hapi një akant të ri në Facebook, edhe paka shumë me pa se qysh duhet me ilonë që ato pasvorta. Veç peloni pasvort. Edhe unë, kisha suggest gjithni me shku me suggest strong password. Në qatë mënyrë, një haker për me hina kontoni sigurisht që ka me posë shumë matron. Nështë ajo të pa mundur, për ka me posë shumë matron. Instead of using a password, për shembul, veç password, qysh nështë prej 10 njerëzve, disa prej ty në sigurisht që kanë milion passwordin password, ne kena me shku me passworda pak më të komplikum, vend që me përdor passworda, kena me përdor passphrases, për shembul, passworda që I kisha suggest mas shumë ti, kishin me qenë disa fjall shumë jo të ndërlidhura me njëra tjetërën, për shembul, mikrofoni, balone edhe gota për shembull. Çi ky është një dep pasvorte që na shtakish më sin shumë I komplikuar për me u haku. Masne kemi disa pasvorta të tjera nëse e chat ni shkruajn të modhe, e chat ni pik, disa shkronja që na shtat edhe hiç nuk formojnë fjalë, po që kish më sin shumë më komplikuar për një haker me shku edhe me ta haku ty. Një këshilla imja, kur jemi të ilion pasvortat, nuk është mirë me ilion pasvortat gjithë një të njëjtë. Sigurisht që një si njerëz nuk e kemi veç një akënt, as dy, as tre. Sigurisht që kemi shumë a shumë. është mirë që qata pasvortat me ilion gjithë një të ndryshëm. Se qaja shansa për hakerin me ti haku krejt akontat, sigurisht është ma vogël. Se një person ose një haker që dënë me ta haku një akënt, a I sigurisht që ka me provu edhe me ti haku akënt atjer, just in case, te I kita ta pasvortat e njejt. Edhe kompanit për shambull Apple, Sony, Yahoo, ose disa kompani shumë të njohura, gjitha prej qëtynve kanë qenë taku me në shtatë disa herë. Që I bjenë që shonca për te me u haku, është shumë e modhe, sigurisht edhe nëse je një social media manager të e menagju një kompani këgjë me target me një audiencë të modhe, shonca për me uakute, ka me qenë shumë e modhe përshka këse njerës të dhe qaj audiencë ka mi interesu disa personal infos ku e dijone për çka, për sigurisht që kanë mi u interesu. Edhe disa këshila tjera që kisha thonë me ndjek, është që gjithë një, kur ka për shembull janë wifi-s, shkëm të që ato wifi-a që të më thonë kam password se janë më të ma protective, të më thonë mos shkë gjithni me thonë I'm lucky today e pas na gjithë një device ose një wifi pa password, sigurisht që çaja kish me qenë kesh se informatat për me t'u lidh me një laptop tjetër është shumë e madhe. Tash po folëm pak edhe për the devices. Është mirë që kompjuterat ton me I pas gjithnjë të updated. Për shkak se çaj update, çaj ndryshim që ka me ndodh në këtë sistemin tan sigurisht që e ka një arsye pse është të ndodh. Pastaj tash kisha folë për cookies. Më thonë, cookies është diçka që paka shumë kohën e fundit e ka ndru kejtë atëfar funksionin e tyne, se në kejtë në fillim jënë bojtë qëto cookies për ty me ta letësu punën, që te masanej me
kur t'jep disa informata, mos me shku all over again, me I boq ato informata njët edhe me t'imon, ashtë 2 minuta ko, po t'i veç e verifikojnë edhe qato informata veç klikojnë me një accept cookies edhe qato informata ti nuk I ki me ilon gjithë njët njëta, do me thonë s'ki me shku all over again edhe me I qit krejt, po qëto cookies kanë me kanë me ta vletësu punën. Edhe është shumë e rëndësishme që ti qato kur e pranon accept cookies, me I lezu qëfar ndryshime kanë me të bo, se zakonisht kanë me të bo ndryshime në sistem tonin, so është shumë e rëndësishme që ti me I lezu krejt ato cookies se qëfar ndryshime kanë me të bo. Një prej arsyeve tjera që ndodhin të cookies është për shambull dojnë me post track në reklamat për shambull që ti veç I klikën edhe t'interesojnë ty, edhe masnetin nëse I klikën një reklam që po t'interesojnë, sigurisht që kemi po edhe reklamat tjera të njëjtës mënyre dhe të njëjtit format, është për shkak se ata veç I kanë informatat e tua se çka po dën te dhe pak a shumë luin me monitorin tanë se çka po dën me qitë. Këtu kanë disa këshilla, do me thënë se do me I ndjek për me qenë një social media manager I mirë edhe me I mbrojtë ato akonde që ne I hapim edhe faqet që I menagjojna. Faleminderit që më ndëgjuat, ditën e mirë.